Stilisti i famshëm i modës Roberto Cavalli ndërrojet në Firenze në moshën 83 vjeçare. Lajmin për vdekjen e tij e bën të ditur të afërmit, të cilët thanë se shëndeti i dizajnerit të famshëm u përkeqësua ditët e fundit. Ai la pas 6 fëmijë, më i vogli është Giorgio, vetëm 1 vjeç. Në krah të tij në orët e fundit të jetës, ashtu si në 10 vitet e fundit, ishte partnerja e tij, Sandra Nilsson. Roberto Cavalli studioi në Akademinë e Arteve të Bukura në Firenze. Gjyshi i tij ishte piktori i grupit Mekiajoli dhe prej tij ai trashëgoi pasionin për artin. Duke filluar në vitet 1960 nga shtypshkronja e tij në ekran, Roberto filloi të aplikonte një teknikë të re pikture në veshje që e bëri atë të dallohej nga të tjerët. Më vonë në vitin 1970 ai eksperimentoi me materiale të tjera, kryesisht lëkurë. Ai prezantoi në Paris koleksionin e tij të parë të përbërë nga dizajne lëkure, të krijuara në bashkëpunim me Mario Valentino. Puna e tij tërhoqi shumë kompani ndërkombëtare të modës, të cilat donin të punonin me të, dhe kështu ai u bë një nga emrat më të njohur në industrinë e modës. Ai u martua për herë të parë në vitin 1964 dhe u divorcua 10 vite më vonë, ndërsa me gruan e parë pati 3 fëmijë. Më pas, Roberto u martua me stilisten austriake Eva Maria De Mar në vitin 1980, me të cilën pati 3 fëmijë. Ata u divorcuan në vitin 2010, ndërsa vitin e kaluar ai pati fëmijën e tij të 6, Giorgio, me partnerën e tij, Sandra Nilsson, me të cilën është së bashku që nga viti 2014.